fort në heshtje dhe lëre suksesin të bëj shurmën e vet. Ka qenë kjo një thënie nga Ledjana Prenga, e cila herë pas here mundohet të jetë sa më pranë fansave të saj, duke menduar për sa I përket thënieve të ndryshme të ditës së saj. Puna është ajo e cila çon çdo kënd përpara. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por duhet punosh në heshtje pa treguar se çfarë je duke bërë dhe të flasë suksesi për të gjitha mundet edhe djersën që ti ke derdhur deri në këto momente.